Policia nuk e ka identifikuar ende personin që dhunoi mbrëmjen e të martës efektivin e burgut të Fierit. Në dëshmin e tij dhe në komisariat Nazmi Doko, ka deklaruar se është goditur disa herë në kokë dhe trup me zinxhir rreth orës 21, teksa po hynte në pallatin ku banon në lagjen 1 maj të qytetit. Efektivi 64 vjeçar ka thënë ndër të tjera se nuk ka mundur ta njohë agresorin, pasi ka qenë i maskuar, por ka mundur të shohë se është larguar nga vendngjarja me një automjet tip Passat. Dyshimet janë se efektivi është sulmuar për shkak të detyrës që ushtron prej vitesh në burgun e Fierit. Për të identifikuar autorin, policia ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë pranë pallatit ku banon efektivi, ndërsa janë marrë në pyetje familjarët dhe kolegët e tij. Për shkak të plagëve të marra, efektivi burgjeve ndodhet ende në spitalin e Fierit, nga ku burime thanë se është jashtë rrezikut për jetën.